Zgjuarësia e bletës. Në një studim të ri, dietarëve u është sqaruar se në shumicën e luleve, nektari i tyre grumbullohet gjatë kohës së mëngjesit. Studimi ka zbuluar se bleta është e zgjuar dhe i dallon aromat më mirë në orët e para të mëngjesit sesa në pjesët e tjera të ditës. Ky dallim e ndihmon bletën të mbledh nektarin dhe të prodhojë mjaltin në mënyrën më të mirë. Kush ja mësoi bletës se sasia e nektarit është më e madhe në mëngjes, me qëllim që ajo të jetë më aktive në punë? A nuk është Allahu ai që ja ka dhënë bletës këto informacione? Allahu thotë: Zoti yt e frymëzoi bletën. Ndërto shtëpi në male dhe në drur dhe në atë që kanë ngritur njerëzit. Ushqeu me gjithë farë lloj frutash dhe ecë rrugës së Zotit tënd për ulshëm. Nga barku i tyre del lëng ngjyrash të ndryshme, në të cilin ka ilaçe shërim për njerëzit. Vërtet, kjo është shenjë për ata që përsjatin.